ta beson që SPAK-u do marrë në tim të parin kryeministrin pas politikanët e tjerë të lartë? Nuk e dim do në cila është procedura që ata do ndjekin, cila është agenda e këtij institucioni. Po unë uroj do unë që mos ketë një drejtësi selektive. Uroj që mos ketë drejtësi selektive që në qoftë se në vitin 92, në kuadrin e reformës që duheshin larguar gjithë gjykatësit dhe gjithë prokurorët e sistemit komunist, që kishin shkelur drejtat e njeriut, që kishin dhënë dënimet qoftë edhe të padrejta, ishin në funksion, ishin shërbëtor të atij regjimi, në flamurin e kësaj reforme, pam kapjen e sistemit të drejtësisë nga presidenti atërshëm Sali Berisha, i cili me reforma sui generis, si ajo që njihet si reforma e plepave, shtiu në dorë drejtësin, dhe kjo drejtësi filloi të bënte gjyqje selektive, filloi të përndiqte opozitën duke futur deri dhe shefin e opozitës në burg. Unë uroj që ky të mos jetë rasti. Unë uroj do unë që procesi i vettingut realisht të kontrollohet nga ndërkombëtarët, por dyshoj fort se realisht kontrollohet nga ndërkombëtarët, sepse institucionet që i ofrojnë të dhënat për të verifikuar, janë institucione, janë agjensi që kontrollohen nga kjo qeveri. Dhe ka raste të shumta, të cilat doon kemi pasur me standard të dyfisht. Për shembull, ish kryetarin e gjykatës Tiranës, për $500, që daja i vet i kishte dhënë në vitin 92, kur ishte vetëm 14 vjeçe, ishte vetëm ja shkelje që i gjetën, dhe e larguan. Ndërkohë, dikë tjetër, që u gjet me 80 milion lek, i thanë e ke shkelje dhe pastaj i thanë, pa shiko gjej letrat, kontrolloj letrat dhe njerë se mundet t'i kesh diku dhe pra hajde jep edhe njerë provimin, është një çmenduri. Pra, nuk e di, këto janë raste sporadike, apo janë raste, është një fenomen, që po largojmë këta që ishin në shërbim të Berishës, për të vënë ata që do janë në shërbim të kësaj shumice qeverise. Pritet për t'u parë. Dhe SPAK-u dhe kjo byroja, kjo BKH-ja, byroja e hetimit, sa do jetë e kontrolluar nga partnerët tanë strategjik? Çfarë raportesh do kenë? Çfarë informacioni do ju ofrohet? Apo do kemi të bëjmë thjesht me një ikënca pishtar demokracie dhe po na vjen ca bi heronjsh populli dhe dëshmorësh. Se këtu dy ka qenë kriteret që kanë qenë në drejtësi. I kishe pishtarë që në 92-shin, jam pishtar, thoshte kam vllajin pishtar, jam gruaja e pishtarit të demokracisë Nuk e dim se çfarë do ndodhi dhe me të. Pastaj kishim dhe në 97-ën erdhën bite atyre që zbritën nga mali në 44. Kush ishte familje dëshmori nuk shkonte shumë deri në gjykat faktit. Kush ishte familje herojt popullit shkonte edhe deri në gjykat lartë. Këtë tagër politik e kishin thjesht si mburoj politike. Ndërkohë të dyja palët, si pishtarët, si herojt e popullit, bënin ploj duke vjedhur. E kuptoj. Pra të shohim, po një pyetje tjetër kam për ty, duke nisur dhe nga analizat e kolegëve. Peza, a do shkojë para drejtësisë kryeministri, a do shkojë para drejtësisë Vengjur Dako, meqense është në atë listë pra akuza për korrupsion, është akuzë penale, thot avokati. A është e gatshme majoranca bëj herojnë e vet? Sepse fakti që jeni shumë kënaqur si shta Sejamini të bën të dyshosh. Tregoj shokët ai, tregon shokët Vangjushi. Ka dy kultura në mënyrën e ekzekutimit të qenurit në majorancë nga Partia Socialiste dhe nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. E ka treguar praktika që në asnjë rast Partia Socialiste kur individët e saj politik në çfarëdo niveli që kanë pasur akuza konkrete, zyrtare, penale nga drejtësia nuk janë mbrojtur, nuk janë mbajtur nga Partia Socialiste, por përgjegjësia ka qenë individuale nga i pari tek i fundit. Është e kundërta e filozofisë Partisë Demokratike, kur me 21 janar nuk lejoi policia me urdhër politik ekzekutimin e vendimeve për zinxhirin komandues të Gardës së Republikës, 6 urdhra arrestat për ngjarjen e 4 vrasjeve në bulevard. Janë dy ekstreme këtë kundërta. Ky është modeli i Partisë Socialiste. Dhe duke qenë ky model,
Ti jetoj Të për lutem, toja. a ka mundësi mos më interferosh siç nuk interferove kolegut? Nisur nga kjo... Ka folë shumë pak se ty, le ta Dakor, themi pra. të tetën. Tani, nisur nga kjo... Pyetje bëj. Po, Peza. Nisur nga kjo kulturë dhe nga kjo mënyrë se si e bën Partia Socialiste Politike dhe si e bën opozita e sotme, dhe nisur nga fakti që ne thamë që drejtësinë e re nuk e komandon dot, jo Edi Rama, edhe po det, por asnjë personazh tjetër politik në mazhorancë ose në opozitë, sepse vdiq ajo histori pasi kontrollohet nga operacioni ndërkombëtar i monitorimit dhe kjo është kështu edhe për çerek shekulli e më shumë tjetër në Shqipëri. Ajo që doja të thoja është që duhet mos harrojmë një gjë, që reforma në drejtësi është krye reforma që kanë mbështetur dhe që kanë impresionuar gjithë partnerët tanë ndërkombëtar. Nisur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nisur nga Brukseli, nisur nga Gjermania dhe shumë të tjerë në Bashkimin Evropian dhe jo vetëm. Çfarë do të thotë, ta dash përgjigjen, ta dash përgjigjen tani? Po jo më përgjigje drejt për drejt se. Tani ta lodhen. Të gjithë ndërkombëtarët na e kanë zilirë reformën, kjo nuk është përgjigje, është diçka tjetër. Të lutem tani. Ta jemi drejt për drejt, s'ka më minuta. Të dash përgjigje. Po, domethënë po. Ka një personale gjë sot. Po, apo jo? Tani, të lutem. Dhe po them që kjo është një nga reformat më të mëdha të munguara jo në 30 vjetë Shqipëri, por në 110 vjetë të historisë së shtetit shqiptar. Lajmi është që edhe po të duan nuk e pengojnë dot më. Nuk e pengojnë siç nisën ta pengonin në fillimet e veta, kur e çuan vettingun në gjykatën kushtetuese dhe pastaj ajo solli vonesën në KED. Pastaj ajo solli vonesën në gjykatën e lartë e kështu me radhë dhe gjykatën kushtetuese vetë tani. Dhe tjetra është që angazhimi i opozitës jashtë sistem, i opozitës rrugës, për ta mbështetur pa kushte reformën në drejtësi është një nga 3 kushtet që Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë vendosur klasës politike shqiptare mbas zgjedhjeve të 30 qershorit, që do thotë që është e pa tolerueshme dhe nuk munden dot më ta pengoj. Pavarësisht se ka një ndryshim në brenda për brenda opozitës, duhet ta them, Partia Demokratike ka qenë pro SPAK-ut dhe ka votuar ligjin për SPAK-un dhe nuk ka qenë hapur kundër reformës në drejtësi, ashtu siç ka qenë Sali Berisha dhe Ilir Meta. Pra ka dhe atje 2 shpejtësi dhe 2 mënyra qasje. Por e rëndësishme është që reforma tani nuk ndalet dot më as nga ata që duan dhe as nga ata që se duan. Pik të lutem. Neritan, ndales ndarit reforma si dhe fund avokatën se s'ka vetëm të gjë që reforma drejtësi ka nevojë për shumë rregullime. Ka nevojë që shumë gjëra të ndryshojnë që të përmirësohet dhe të arrijë një eficiencë. Ky lloj qasje triumfaliste që reformën s'ka se ndalon kush, reforma do eci, se zote gjitha gjërat, nuk ndihmon as fare, as kënd, nuk ndihmon as reformën, as drejtësinë, as korrupsionin. Reforma në drejtësi, e cila ishte një reformë eksperimentale, pa bërë askund në asnjë vend botës, kishte qëllimet më të mira, kishte objektivin e duhur, por është shkruar keq dhe është bërë keq. Në qoftë se kjo reformë nuk do amendohet në rrugë e sipër, nuk do bëhen ndryshime thelbësore në rrugë e sipër, nuk ka për të pasur rezultatet që ne presim. Mbi të gjitha, çfarëdo që të bëjnë në fushën e drejtësisë, në qoftë se nuk reformohet politika shqiptare, në qoftë se nuk zgjidhet problemi i financimit të partive politike, i korrupsionit dhe mungesës demokracisë në partitë politike, në qoftë se nuk zgjidhet problemi i konkurrencës politike, politika do prodhoj korrupsion dhe korrupsioni i politikës do kapi drejtësinë. Mos mendoni se drejtësia është e pakapur, se një pyetje kam unë. Një person të vetuar, mbasi kalon vettingun një gjykatës, nuk korruptohet më, pse çaj ka ndodhur që korruptoka më ky gjykatës që ka kaluar vettingun apo ky prokurori që ka votuar vettingun. Pse një gjykatës që sapo ka kaluar vettingun do t'i thotë një ministri nuk ta bëj të favor. Çka ka ndodhur me këtë njeri? S'ka ndodhur asgjë. Por do të thotë që drejtësia nuk mund të operojë në një sistem politik të korruptuar kur shoqëria dhe ne nuk bëjmë dhe marrim masat për të përmirësuar politikën dhe për të përmirësuar funksionimin demokratik dhe mbi të gjitha për të përmirësuar balancimin dhe ndarjen e pushteteve, sepse vetëm garanci që kemi ne është kufizimi i pushtetit. Nuk njihet ligji, thani. Më rënë të shpjegoj ligjin. Reforma në drejtësi, çdo njeri që të shkojë dhe këta ultrat korruptuarit që kanë hequr, nuk e shkel dot ligjin. Kontrolli është vdekja prurës. Po si? Të gjithë telefonatat e gjyqtarëve dhe prokurorëve janë të kontrolluar, lejuar të kontrolluara me ligj. Nuk lejohet të takosh asnjë person je i ndjekur. I kanë ligj gjitha. Akoma do t'ju mbajeni mend, do t'ju vënë dhe çip. Që ta kenë me vete, nuk janë ato që vendosen,
që kudo që t'je je kontrolluar. Nuk ka më zonjë më korrupsion në Shqipëri. Kush do jetë mbrapa ke monitori çipit? Kush do shikoj, kush do kontrolloj ta? FBI-a. A është direkt në Amerikë, qipi në Tiranë, gjykatësi ka qipin Tiranë? Po pyes pra. Ato ndyrën. Po pyes, okay. Duroni zotrisë do t'i shikoni. Okay. Duroni, mos u bënit pa duruar. Do t'i shikoni tëra. Pra, problemi që ndron. Reforma në drejtësi është mbyllur në Shqipëri zonjë. BGH-ja nuk drejtohet nga ne. Merë një ligjin, e drejton FBI-a. FBI-n do blejnë këta. E patë se që është FBI-a. E patë se kush është FBI-a, se nuk besonit. Me prezident Amerikan, a e patë. Pra, ju lutëm dhe njerë. është FBI-a ka ardhë këtu, ikni takojnë. Pëse s'veni takojnë? Këtu i ke krerët. Në këtu kanë qënë, aty të hoteli kanë qënë, i kanë tritur këtu njerës, të dish, pra problemi që ndronë. Ata e kanë marë seriosisht dhe nuk e them unë, ja u thanë zëvëndës ndihmë sekretari shtetit. Unë nuk kam thënë asë një gjë më pak se i. A i thamë shumë se unë. Pra problemi është, unë nuk kam si mos e besoj atë. Pse? E pare punës njërë që kam eksperiencë. E dyta e di që është një interes shumë i madhë, dhe e treta, ne nuk kemi asë një shpres tjetër me prestim të eliminimit të këtë korupcion. Asëri nuk e vëndushim vulletin i ti, problemi është zbatimi këtu brënda, a është korrekt? Zbatimin e vulletin Amerikan, për që nuk e bën njëri besojnë në kryes të diskutim. Një shtet, mbajni mënd, një shtet i pa kontroluar, dhe një bank e pa kontroluar vidhet. Ky ka qenë një shtet i pa kontroluar. Ju nuk e dini se si do tjetë kontrol i shtetit njerë. Atyre ki do vetë ministra. Më i rëndë se sa i gjyqtarëve dhe prokurorëve.